Shumë njerëz kanë zhvilluar një marrëdhënie dashurie ose urrejtje me maskat për fytyrën. Ndërsa ofron një farë mbrojtje kundër përhapjes së COVID-19, maskat mund të jenë të pakëndshme dhe madje mund të bëhen burimi infeksionit. Tani mjekët dhe inxhinierët në Holandë po zhvillojnë një maskë inteligjente që përdor sensor dhe të dhëna për t'u kundërvën këtyre sfidave. Maska lejon përdoruesit të monitorojnë parametrat e tyre jetësor, si frymarrjen dhe temperaturën, falë sensorve elektronik brenda saj. You can think of putting smart functionalities. Mund të vendosim sensor elektronik për parametrat të ndryshëm, si për frymarrjen, për temperaturën, për të ditur nëse përdoruesi është në gjendje të mirë ose jo, duke bërë për shembull që maska të jap një dridhje kur ka rrezik. Qëllimi është të krijohet një maskë që mund të monitorojë të gjitha llojet e parametrave, të tjerë si mbushja me oksigjen, ritmi i frymarrjes dhe temperatura e trupit, por edhe për të analizuar këto të dhëna. Kjo lloj maske mund të komunikojë me shumë aplikacione të tjera, të tilla si monitorimi i pacientëve të sëmurë ose në proces rehabilitimi. Por tani për tani maska inteligjente e fytyrës ka funksionalitet të kufizuar. The only thing is it can actually monitor. E vetmja gjë që mund të monitorojë ose t'ju tregoj kjo mask është nëse është e efektshme. Pra ajo nuk ka më shumë mekanizma sigurie për të ndaluar virusin ose bakteriet sesa një mask normale, por ajo të tregon kur maska është e efektshme dhe kur nuk e ka më atë nivel mbrojtje. Ekspertët në qendrën Holst, nismëtare në teknologjinë elektronike së printuar, por zhvillojnë gjithashtu një bluzë inteligjente. Printerët e veçantë stampojnë një shtres të hollë me qarqe elektronike që mund t'i bashkangjiten tekstileve. So, example of an athlete or let's say nëse je atlet dhe do të vaposh, nuk ke pse mban telefonin me vete për shembull. Këto elektroda do të masin parametrat tuaj jetësor dhe më pas do t'i komunikojnë ato në pajisjen që është e bashkangjitur këtu. Dhe kur të keni mbaruar aktivitetin dhe të ktheheni në shtëpi ose në zyrë, thjesht mund ta lidhni me laptopin ose telefonin dhe të shohësh rezultatet e aktivitetit fizik. Studimet mbi koronavirusin dhe mikrobet e tjera tregojnë se mbajtja e një maske ndihmon që njerëzit e infektuar të mos e përhapin sëmundjen tek të tjerët.